e reagusit të gjetur në konfuzionin e ekspertizës ti, se unë ekspert nuk jam, dhe për këtë arsye mësoj, duke ullur kokën të lexoj, dhe pa tjetër dëgjoj nga ekspertët. Kurse zotria e pret ekspertizën me gojën hapur dhe kokën lartë, i futet ekspertiza në gojë nga lartë, e rrotullon në përgojë ekspertizën gjërë dhe gjatë, dhe vjen të përshty këtu, se flet zotria për kush jam unë, e kush e zotria për fjalë që kemi thënë. Po nëse unë nuk gaboj, është zotria që tha, po erdi Saliu me flamurin në godinë, unë do iki nga politika. Nuk iku nga politika, iku nga godina bashkë me flamurin për të bajtu kokën lartë e për të parë Saliun. Kështu që është problemi madh, shumë problemi madh. Dhe problemin më të madh këtu e ka ai që është në katë 8, që nuk ngeli balerin pa i shkuar atje ke parvazi e pa i thënë ma lër mua ta tund belin për ty. Tani një fjalë serioze për këtë punë e krimit organizuar. Zotrot e ai që ju the këtyre, ju the këtyre, ju the këtyre, ju the shqiptarve, kam kallëzuar në SPAK Olsi Ramën. Në fakt kishte kallëzuar vetëm Noc Rrokun, sepse kishte çuar një informacion. Mire bëre, mire bëre, se ndryshe do përfundoje si Babale Sahlivani, që tani shtyn me raport të gjyqin për vendimin e forcë prerë. Por unë nuk e keni mësuar akoma ju se çfarë problemi keni me mua. Unë duroj shumë. Do duroj deri kur SPAK-u të nxjerrë të vërtetën. Dhe pastaj do kemi dhe i bafashin tjetër bashkë, jo unë me ty, kështu se ti je me kokën lartë me gojë hapë dhe unë nuk ta hedh dot në gojë atë që merr ti nga atje lart. Po do ta kemi dhe i bafashin tjetër. Dakor? Ju përshëndes edhe kokën lartë, gojën hapur, ekspertizën brënda, rotulojnë një gojë, hajtë një bështyrën i këtu, dhe bështyrën që do meni nga shqiptarët vitin e ashëm, do t'a keni më keqë të 97-ën.